Përshëndetje dashur nxënës, mirë se po takohemi sërish me lëndën teknologji me TIK për klasën e 7 me mua mësimdhënësin e lëndës Agron Gashi. Si një mësimore për sot kemi zgjedhur pajisjet hidraulike dhe pneumatike. Si rezultatet nxënit për lëndë nga kjo një mësimore e hidraulikës dhe pneumatikës, ju duhet të përshkruani përdorimin, funksionimin dhe rëndësinë e pajisjeve hidraulike dhe pneumatike. Si dhe të analizoni pjesët përbërëse dhe mënyrën e funksionimit të një sistemit të thjesht të këtyre pajisjeve. Krahas pajisjeve mekanike, elektrike dhe pajisjet hidraulike dhe pneumatike kanë gjetur përdorim të madh në praktik në jetën tonë. Detyre këtyre pajisjeve është që energjinë mekanike ta shëndrojnë në energji hidraulike ose në rastin tjetër pneumatike, me të cilët mund të kryjmë një punë të caktuar. Pajisjet hidraulike e kanë një përparësi përdorimi, sepse kanë dimensionet të vogla në krahasim me fuqinë e tyre. Ato janë të sigurta dhe kanë afat shërbimi më të gjatë. Makinat hidraulike e shfrytëzojnë ujin, vajin ose ndonjë material tjetër në gjendje të lëngshme. Thot hidro do thot material i lëngshëm për të transmetuar një forcë veprimi nga një vend në vendin tjetër. Po kështu, dhe makinat pneumatike e bëjnë një veprim të njëjtë me të vetmin dallim se ato përdorin ajrin ose ndonjë gaz tjetër. Thot në pajisjet hidraulike përdoren materialet e lëngshme për të transmetuar një moment të caktuar të fuqisë ose transmetimit, ndërsa pajisjet pneumatike përdorin ajrin për të transmetuar atë moment. Këtu e kemi një pasqyrë të pajisjeve hidraulike, se si funksionon ky sistem. E shohim tek pjesa e figurës, e shohim te F-nishi dhe F-dyshi, janë dy pistona. Pistoni hyrës është te F-nishi, ndërsa pistoni dalës është te F-dyshi. Do të thotë F-nishi e shtyn materialin ose pistonin tjetër të bëjë një lëvizje të caktuar për të dalë jashtë. Pistoni hyrës e shohim, është sipërfaqja. Pastaj valvola rregulluese, e cila rregullon fluidet, në këtë rast materialet e lëngshme. E shohim ku vendosen fluidet. Si dhe përmes sipërfaqes A2 të fluideve është pistoni daljes që ngritet lart, do të pistoni F1 zbret poshtë, ndërsa pistoni daljes F2 ngritet lart me anë të kësaj pajisje hidraulike që përdor sistemin e vajrave ose sisteme të ndryshme hidro për të ngritur pajisje ose forma të caktuara. E kemi këtu dhe në figurë njëjtën lëvizje që bëhet me pajisjet hidraulike. Pjesët përbërëse të kësaj pajisje janë pompa, shpërndarësi dhe valvulat, hidromotori ose hidrocilindri, tubat, filtrat e ndryshëm, ftohësit, ngrosit, rezervuari dhe akumulatori. Varësisht çfarë pajisje është, i vendosin dhe këto pjesë të kësaj pajisje hidraulike. Që nga fillimi i këtyre pajisjeve deri në ditët e sotme, në bazë të ligjeve të hidraulikës dhe termodinamikës, si dhe arritjeve të një grupi shkencave të tjera, janë ndërtuar dhe përsosur një varg makinerish të shumë llojshme, si që janë pompa dhe pajisje hidraulike, turbina e fuqishme me ujë ose me avull, motorët me djegje të brendshme, gjenerator të ndryshëm me avull, si dhe termocentrale bërthamore. I kemi dy fotografi të cilat na tregojnë për pajisjet hidraulike, kemi shohim në fotografi numër 1 ku pistoni i parë shtyhen pistonin e dytë me anë të forcës së hidraulikës me anë të fluideve, ku kryhet një funksion i caktuar i një veprimi. Ndërsa figura 2 është në këtë rast ngritja e një peshe shumë të madhe se
peshat i trupit që veprën, këtë rast të vetura që kemi vendosur si 1.000 kg, e shtyn forcen prej 7.000 kg për mes këtyre pajisjeve hidraulike që punojnë me anë të fluidën. Këtë rast figura A është 50 cm katror, ndërsa figura tjetër është 350 cm katror që bëhet shtyrja e saj. Thotë këto pajisje shtyn kanë një forcë të madhe me anë të hidraulikës. E shofim dhe një skem të pajisjet hidraulike, ku në këtë rast të pumpa me ngjyrën e kaltër e thith fluidin që është i vendosur në rezervuar, shofim me figura, dhe e shtyn nëpër tubin shtytës deri tek shpërndarësi në figurën 6, sillet te cilindri punues në figurën numër 3. Drejtimi i lëvizjes së pistonit, që është paraqitur në figurën numër 4 dhe pistonetës numër 5, të cilindri punues, figura numër 3, e cila e përcakton shpërndarësi me ngjyrë të portokallë në figurën numër 6, përmes aktivizimit me levën në figurën numër 9, që është ngjitur nga shpërndarësi. Përveç pajisjeve hidraulike, kemi edhe pajisjet pneumatike, të cilat edhe këto kryjnë funksionet caktuara për levizje ose ngritje të trupave të ndryshëm. Këto pajisje bëjnë shëndrimin e energjisë mekanike në energji pneumatike. Pastaj, me energji pneumatike, e kryjnë një veprim ose bëjnë një punë të caktuar. Këto pajisje pneumatike përbëhen nga kompresori, cili shtyn ajrin, grupi për përgatitje të ajrit, komponentet për rregullimin e ajrit, si dhe elementet lidhëse dhe ato ekzistuese të kësaj pajisje. Në shohim dhe në figurë se si funksionon kjo pjesë, këtu energjia pneumatike arrijet deri tek motorët pneumatik, ku përsëri shëndrohet në energji mekanike me të cilët kryhet një punë e caktuar. Këto pajisje punojnë me ajrë, të cilën e shfrytëzojnë si fluid pune, në të cilin nën presion të lehtë transportohet përmes tubave të ndryshëm. Ne shohim te figura e parë si vendoset ajri, pastaj me formën mekanike shtypet dhe nxjeshet ai për të krijuar një presion të madh për të shtyrë një objekt që e kemi vendosur në pjesën tjetër ose një mekanizëm punë. Do thotë me shtypjen e ajrit nga kompresori, ne mund të ngrisim ose të kryjm punë të caktuar me anë të pajisjeve pneumatike. Në këtë rast e kemi në figurën e numër 2 një kompresor të ajrit, të cilin mund ta përdorim në makineri ose pjesë të ndryshme për të transferuar ose të kryjm një punë të caktuar përmes fuqisë ose shtypjes së ajrit. Në këtë fotografi mund të kalojmë në një video për sistemet hidraulike dhe pneumatike, do thotë një video animacion ku ju përmes pajisjeve tuaja smart ose ndonjë tableti, telefoni, mund ta skanoni këtë barkod për të kaluar direkt te video ose ndryshe mund të klikoni në lidhjen ose në linkun me ngjyrë të kaltër poshtë për të lidhur me këtë video animacion ku keni informacione ndryshme nga hidraulika dhe pneumatika për të parë se si funksionojnë këto sisteme. Me shpresën që keni kuptuar nga kjo njësi mësimore, ju uroj shëndet dhe miru të takofshim në njësi tona të radhës.